Jo, vlla, ja, nuk jam për te une. Ose merre Shefqetin të shtash edhe që të me analizu një lojë futbollit. Ha, tash ma thjesht, hala. Merre një lojë të futbollit, lum kampionati. Po, ti e shikon, e shijon, po, kampionati shtetëror i ju në Kosovës, me Zvicrë, se me ku di me një shtet atje lum, edhe merrem të mu tash se analist, unë me ka poshtë që atje me gjybe edhe t'ja nisë tak tak. Çka marrë vesh tone? Po, ma, vlla, se dela e punë, pa kuptim dela e punë. Kështu që tek ne, pa dosh me nënçmu askënd natyrisht, por me këtë qarë vitet e fundit, ndoshta 10-15 vite. Ka një lloj abuziviteti. Abuzim i paskrupullt, nëse mund ta quaj, i tej mase, tej kaluar. Sepse, më fal, bashkëjetesa fetare është shumë e qartë në të tre hapësirat. Fakti që s'ka incidente, fakti që s'ka. O, këta e kanë thonë të gjithë ata tonë, nëse shkojnë atë lirin të këta rildaset kombëtare, të gjithë me ande e kënde kufin, atë ka qenë një kufin i vend, të gjithë e kanë thonë. Të gjithë e kanë thonë, të gjithë me Hafëz Ali Korçën, me Fan Nolin, me ate, me këte, me Drizgjilanin, me Drizgjilanin, me Haxhi Zekën, me Ismail Qemalin, me Prizrenin, të po, gjithë kanë thonë, o burë, të gjithë. Ne jena tri kombe, jemi tri fe, jemi si një zemër, si një trupe, që kena atë dheun të përbashkët, të luftojmë bashkarisht të intereseve tanë të bashkën të gjithë. Dhe këtu mbaroi gjithçka. Po të lutem, më vlla, dhe ka tregu edhe praktika kur njetë nuk kam pas as ma të voglin incident, e çka po dënë ti më mirë, edhe nëse ka qenë ndonjë izoluar, ka ndërën familje dole incidente, është shumë izoluar me zvete ato shkaqe të dynjas, jo shkaqe të fesë. Nuk është dynja e përsosur. Nuk është e përsosur. Pra, megjithatë nuk përmbyllëm këtë derë, po vazhdojmë të flasim, të apërcillëm këtë vlerë fetare dhe kombëtare që i populli e ka pas trive që apërcillëm, trive tonë, që për praktikojnë fenë, edhe për ditë për futën në fe, për praktikojnë fenë, shumë mirë. Po kush, kallëzëm ti mu kush? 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 Ata të cilët që thash mos kthejnë edhe një herë, nuk din ka hapet Kurani këtana në këtan, pra këtu ne çalojmë. Ose më rëndë akoma ato që nuk e shfaqin tolerancën në radhë të parë në veten e po, tyre, nuk mund ta po. përcjellin atë, sepse nëse thatë ju që në krye të këtij ligjërimi është politika dhe kjo nuk e përçon në radhë vetë tolerancën aty ku vepron, atëherë nuk mund ta përcjellë të, sepse është dhe çështje modeli. Politika duhet bashkëpunoj në gusht me liderët fetar për tolerancën fetare. Në Kosovë punët janë prapë në këtë fushë, sikur se në shumë fusha tjera. Këtu në Kosovë vend që të mirën hoxhallarët dhe të bashkëpunohet me ta, të konsultohen për tolerancë edhe për fusha tjera që mund të jenë ka njëherë problem të konsideroj shtetë, edhe në fakt edhe janë problem, se problemet non stop lindin, këta qohen burrat e botës se kapës të kupcinet 2 metra i në hoxhallar i burgos të thonë rend.